para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Pas konfirmimit të shtatzanis, Dax ka treguar se familjarët e tij kanë fluturuar nga gëzimi, ndërsa Angel tha se më të vështirë kishte t'ia thoshte këtë lajm babait të saj, i cili nuk e priste një gjë të tillë të ndodhte kaq shpejt. Kur e morën vesh prindrit kanë fluturuar nga gëzimi. Unë kam kohë që i them motrës kur do e bësh një fëmijë, u shpreh Dax. Për momentin duke qenë se Daxi është gjatë gjithkohës në lëvizje në udhëtime pune, unë kam jetuar në Tiranë ndërsa Daxi vjen shpesh. Unë kam shkuar më rrallë në Kosovë, shtoi Angel. Isha pak e ndrojtur sepse asnjëherë babi nuk ka kërkuar nga unë që të jem vajza që martohet e bën fëmijë. Ai nuk e ka konceptuar që do të bëhem me fëmijë kaq shpejt. Ishte një emocion shumë i veçantë ndarja e këtij lajmi me të dhe ishte personi më i vështirë që mund t'ja thoja, përfundoi ajo. Thank you.